Seasonal Production. Welcome to Snoop. Pas dite, pas faqe, ju mësuat të lexoni, të shkruani gjuhën tonë shqipe. Por, ju mësuat të doni dhe shkollën edhe dije. Sot, në teatrin Lavini, abetares libri tonë të parë. E gjithë jetë ajo në tjetë në dhëtim të në tjetë. Tani, le të festojmë, sepse ne ja dolëm! Pala! Unë quhem Maja.
Naila, unë jam 7 vjeç, unë e dua shumë familjen, unë jam në shkollë Jeronim Derada. Unë, kur të rritem, dua të bëhem piktore dhe të pikturoj botën, të pikturoj familjen time dhe ata që më mbështesin shumë dashuri. Ndërsa avokate do të mbroj njerëzit e mirë dhe do të donoj njerëzit e këqinj. Ajla, nëse do të kishe fuqi magjike për të ndryshuar diçka nga kjo botë, çfarë do të ndryshoje? Unë do të ndryshoja botën dhe ta bëja më të bukur se çka që ndonjëherë. Unë jam Esinga, jam 7 vjeç. Jam në klasë të parë, jam në shkollën Jeronim Derada. Unë kur të rritem do bëhem balerin, po ashtu dhe piktore, por ajo që më pëlqen më shumë të bëhem kur të rritem është mësuese. Nëse në të ardhmen ti do të bëhesh shumë e famshme dhe një regjisor i madh do ta bënte jetën tënde film, si do të përfundonte filmi? Unë do të isha një mësuese e moshuar, e sinjur, por pranë me do të ishin fëmijë të ditur. Përshëndetje nxënës së dashur. Unë quhem Aljon. Kur të vi e ardhmi, unë do rritem dhe do të bëhem i madh. Mua më pëlqen të bëhem mësues. Hobi im është të gatuaj tort. Ajo gjë që më pëlqen më shumë është të luaj me shokët. Aldion, cilat janë gjërat më të mira që ka mami dhe babi jot? Janë të rregullt, më mësojnë mua, marr flamura ato, ato kënaqen me mua. Po gjërat që ti nuk i pëlqen, kam prindrit e tu? Që asnjë gjë s'më pëlqen. Që të gjitha gjërat më pëlqejnë. Tata, unë kam një surprizë për ju. Kë quhet Batmani, mua më pëlqen të shikoj filma me Batman. Kjo është lutra ime më e preferuar, që më pëlqen nga gjithë bota. Përshëndetje, unë jam Aldo, jam 7 vjeç. Më pëlqen sporti futbolli dhe i karates. Më pëlqen Ronaldo dhe Messi. Më pëlqen edhe karateja. Dhe kam vën muskuj. Dhe do të bëm futbolist. Aldo, nëse ti do të kishe një ditë të keqe, do doje të qëndroje vetëm, apo të kishe dikë pranë? Të isha i shoqëruar me dikë. Me kë? Me mamin dhe me babin. Përshëndetje, unë quhem Aleksandër Thomallari, jam 7 vjeç. Kur të rritem, dua të bëhem astronaut, që të zbuloj planetet e reja. Nuk më pëlqen të merrem me gjëra elektronike. Më pëlqen të bie pianos. Aleksandër, të pëlqen të mbash kafsh në shtëpi? Po. Cilën preferon? Qenin. Unë quhem Alesia, jam 7 vjeç, më pëlqen që kur të rritem të bëhem piktore dhe dentiste, më pëlqen që të haja kullore, më pëlqen që të shkruaj viersha dhe të t'i bie pianos. Alesia, cila është gjëja më argëtuese dhe më e bukur që dikush ka bërë për ty ndonjëherë? Gjëja më argëtuese dhe më e bukur që më kanë bërë mua është që për ditëlindje mami më bleu një komplet plastelinash me forma dhe ajo më pëlqeu shumë. Po ti, ke bërë ndonjë gjë të paharrueshme për dikë tjetër? Nuk e di. Kam bërë ndonjë gjë. Përshëndetje, unë jam Altea Gaci dhe jam në klasë të parë. Vim nga Tirana dhe jam në shkollën Jeronim Derada. Unë kam dëshirë të bëhem një balerinë suksesshme, të dal në për skena. Do bëhem balerina më e famshme në botë, do të dal në skenat më të mëdha të botës.
Nëse do të stampoje bluzën tënde të preferuar, çfarë figure do të zgjidhje ose çfarë do të shkruaje në të? Do shkruaja emrin tim. Përshëndetje, unë jam Andrea, jam 7 vjeç e gjysmë, jam në shkollën Jore Nim dhe Rada. Profesioni imi preferuar është futbolli, kam edhe një profesion tjetër i cili është doktori, kam një vjeshtje të cilën e kam bërë vetë dhe dua të them tani, kur të pas ditën e parë zemra ime u bë je e bukur, je e ëmbël me buzë qeshin dhe na qorton, me dje mendjen tonë e ndryçon. Me shumë mund t'i na mëson, prandaj të duam si mamin tonë. Kjo vjeshtje është një mesazh që në këtë festë të abetares për ty mësuesja jonë, në zemra të falenderojmë dhe gjithmonë të kujtojmë. Unë jam Argea, unë jam 7 vjeç, kur të rritëm, unë dua që të bëhem shkencëtar që të studoj në natyrën, shoqet e mia të ngurtë janë Aura dhe Ersila. Mua më pëlqen shumë që të luaj me shoqet. Ushqimi im i preferuar janë makaronat. Dy njerëz që i dua shumë janë mami dhe babi im. Unë i dua shumë ata. Argea, po të ishe me pushimet tani, ku do doje të shkoje? Te një vend që të kishte mos kishte gura, po të kishte rër dhe që të kishte shumë guacka. Përshëndetje, unë quhem Ardis, jam 7 vjeç. Unë kam një vëlla të vogël që quhet Ermal. Ai është 4 vjeç. Ai është njeriu që dua më shumë në këtë botë. Ndonjë herë ne luajmë për edhe zi jemi. Mua më pëlqen të bëhem kur të rritem dentiste. E shikoni po më ndrojnë dhëmbët, kam një të gjatë dhe një të shkurtër. Përshëndetje, unë qëmë Arli, unë jam 7 vje, ku të rritën dhe bëhem piktor. Mua më pëlqen gjyra e kuqe, shikoni bluzën që kam unë të kuqe. Arlind, e diti si lindin fëmijët? Në bark. Unë jam Aura, jam 7 vjeç. Kur të rritem do të bëhem gazetare dhe të jap live-et. Më pëlqen të rri para kamerave. Ka një vëlla të pabilur, ai quhet Aiden. Unë e dua shumë atë, edhe ai më do shumë mua. Unë për shoqet të ngushtë kam Argean dhe Meganin. Ushtimi imi preferuar janë makaronat. Cila është gjëja më e mahnitshme që ti ke parë ndonjëherë? Ylberi. Përshëndetje, unë quhem Besuar, unë jam 6 vjeç. Kur të rritem, unë dua të bëhem doktor. Që të shëroj të gjithë njerëzit që vuajnë dhe futbolist që të luajnë në kampionatin botëror. Besuart, nëse do të mund të ndryshoje diçka në shkollën apo klasën tënde, çfarë do të ishte ajo? Që të bënim shkollë vetëm një herë në javë. Po në familje, çfarë do të ndryshoje? Që të shihnim më shumë filma vizatimor. Unë jam Birni Dursi, jam 7 vjeç në klasën e parë, kam sy të zi, çerpik të gjatë, flok të gjatë dhe jam i gjatë. Unë kam dëshirë ku të rritën të bëjmë drejtëresh banke, hobi im është noti dhe unë kam qef kohë lirë të kaloj me kushërjarët e mia në park ose të lexoj një libër. A të pëlqen shakat apo ti je një nga ata njerëz që nuk të pëlqen të qeshësh? Edhe më pëlqen të njerë, edhe nuk më pëlqen vajzë se si më të thot një njeri një shaka. Ke ndonjë shaka për të më treguar? Edhe po. Përshëndetje, unë quhem Tesara, unë jam 7 vjeç. Unë dua të bëhem palerine, por nuk jam në kurs palerine. Nuk i dihet, mund të futem në kurs palerine, por kur të rritem unë e kam qetur të bëhem mësuese, që të mësoj fëmijët, dua t'i nxjerr mësuese e ejës. Tesara,
Si do të ishte një ditë e përsosur për ty? Një ditë e përsosur do ishte që të isha te alla me pushime. Ta puth allën. Përshëndetje, unë quhem Dio, janë 6 vjetës me vëllqe, sporti karates, futboli dhe të pikturoj. Kur të rritëm, po të bëjmë piktur, futbolis, ose karates. Dion, do me thënë ty të pëlqen, që kur të rritesh të bëhesh futbolist, piktor ose karateist. Po, çfar nuk të pëlqen të bëhesh kur të rritesh? Inxhinier. Përshëndetje, unë jam Medrini, jam 7 vjeç, jam në shkollë Jeronim Dorada. Kur të rritem mua më pëlqen të bëhem futbollist edhe bokstier. Unë jam tifoz i Barcelonës edhe i Mesit. Ëndra ime më e madhe është që çunat e klasës time e parë B të luajnë me ekipin e Barcelonës në Tiranë. Edrin, cila është gjëja juaj e preferuar për të bërë? Për të luetur kompjuter. Po për të ngrën? Makarona. Quhem Dea Ruqo, më pëlqen të lexoj shumë libra e të shoh filma vizatimore e adhuroj kërcimin, sidomos ku kërcej me babin. Më duket se jam një vajzë mëmëtër dhe simpatike, por mendoj se ti eshe mirë e shumë e rëndësishme. Në doja që mami dhe babi të rinin më shumë kohë me mua dhe me motrën time. Kur të rritem, dua të bëm shkrimtare e madhe që të botë shumë libra e të marrë çmimi Nobel. Unë vërtet i pëlqej librat dhe shkollën, por nuk i kam fare qef detyrat e shtëpisë. Kam dëgjuar që në Finlandë, nxënësit nuk bëjnë detyra shtëpie. Mendoj se shteti ynë duhet të kopjojë Finlandën. Dea, nga dielli marrim vitaminën D. Po nga hëna, çfarë vitamin marrim? Nga hëna? Vitaminën H. Po nga Marsi? Nga Marsi, vitaminën M. Përshëndetje, unë që e Mesi, jam 7 vjeç, jam në shkolla Jeronim Terata, tua që ti mërë mamin, po punën të shtëpis edhe qyshin, që ta bëjtë një qefin. Edhe ku të rritem, tua që të pëhem dentiste, që të rikudhë dhe thëmë pëtë kusëriri tim, për të këtë prisura. E si, vetëm të rriturit kanë sfida, apo edhe fëmijët? Edhe fëmijët. Qëfar sfida ke ti? Që tim të nëse e shkërqyër. Unë jam Eliseo Shaba. Unë në majmë bu 7 vjeqë. Kur të rritem, do të bëjmë doktor për zemën që të shërojt gjithë. Mua më pëlqejnë patatet e skuqura dhe ëmbëlsirat. Cilat janë 5 fjalët që të përshkruajnë ty më së miri? I mirë. I urt. Shakaxhi. I mençur dhe gjumash. Unë që e menësë, jam 6 vjetë, jam në shkollën Derada, më pëlqenë futboli, të gatuaj dhe të pikturoj. Qëfar të pëlqenë të gatuash? Trana. Enco, do të doje të rritesh e sa më shpejt, apo të pëlqenë të mbetesh përgjithmonë në një mosh të caktuar? 10 vjetë. Përshëndetje, unë quhem Eno dhe jam në klasën e parë në shkollën Jeronim Dorada. Dhe më pëlqen librat e shkrimtarit Jeronim Skitën. Kur të rritem, dua të bëhem inxhinier. Dhe çdo fundjavë dal me prindrit duke luajtur me shokët e lagjes.
Nëse alienët do të vini në shkollën tënde dhe do të kërkonin të vije me ta për një vizit në univers, ti do të shkoje apo do të refuzoje ftesën? Do të shkoja. Përse? Sepse dua të shoh universin. Unë që e Bersila Krasi, jam 7 vjetë, dhe 4-8 orë për shtetë. Mua për përqenë shumë qëra blu dhe rozë. Unë kur të rritem, dua të bëhe të kapse. Unë rruri se mësoher mami që dua të bëhe të kapse, pa ju më thotë bëhu për të modele. Se ke trupi shumë bukur dhe vishë shumë bukur. Sotët e mija më të gushta janë Dea, Altea, Mines dhe Alesia. Ersila, çfarë bën ti kur ke frikë? Ke një sekret të ndin? Ja, unë kur ka frikë shkoj direkt ke mami dhe të stritat. Përshëndetje, unë quhem Grenë, jam 7 vjeç, mua më pëlqen ti bie kitares, ja më shikoni. Mua më pëlqen ti haj fruta dhe perime që më gatuan mami. Dhe kur të rritem unë dua të bëhem dentist për kujdesjen e dhëmbëve. Ja më shikoni, sa të pastra i kam? Cila është pyetja që asnjëherë nuk e guxuar t'ia bësh dikujt? Dëshiron të më pyesësh mua tani? Si kam lindur unë? Unë jam Izabela Gjunkshe dhe jam 7 vjeç. Jam në shkollë në Rëndim dhe Rada. Kur të rritëm, dëshiroj që të bëhem ose doktoresh ose balerin. Unë më shumë e lexoj vllajt. Pëlqejnë të luaj me futboll me babën, me mamin. Dëshiroj që të shkoj dhe të lexoj te dhoma. Pastaj unë pëlqejnë të shkoj te tezja sepse luajm në piano. Izabela, nëse prindrit do të ndëshkonin për një faj me një nga këto tre dënime, kë do të zgjidhje ti? Të mos shikoje televizor atë ditë, të mos haje ëmbëlsirën tënde të preferuar, apo të mos shkoje në një aktivitet me shokët e klasës? Unë zgjidh që mos të shikoj që mos të haje ëmbëlsirën tënde të preferuar. Unë quhem Leanda, unë kam lindur në Itali, unë i kam flokën gjyrë kafe, unë kam syze, mua më pëlqen të ha kullore, mua më pëlqen të dalë të shëtis me shoqet, mua më pëlqen të bëm kur të rritem farmaciste, mua më pëlqen të ha patatina, mua më pëlqen të shëtis me prindërit, me familjen. Mua më pëlqen të ha shumë ëmbëlsira. Mua më pëlqen të bëhem edhe police, edhe farmaciste. Leanda, cili është kujtimi më i mirë që ke? Fakt. Kur qaja se doja të haja buk, kështu kur isha e vogël qaja, thonë të babi, jepja gocës, jepja gocës të ha, jepja gocës të ha. Qajo më. Përshëndetje, unë quhem Livia dhe jam 6 vjetë. Njerëzit që dua më shumë janë tre, mami, babi dhe vëllai. Unë e di që jo kam mërzitur ndonjëherë, por unë jo kam në zemrën time. Gjëja që më pëlqen që të bëhem kur të rritem është të jem doktoresh për temperaturën. Unë kam dhe shumë dëshira të tjera që të lexoj, të luaj me shokët dhe me shoqet dhe të bëj piknik me familjen. Livia, nëse ty të pëlqen shumë diçka, por je e bindur se po merr një vendim të gabuar, çfarë do të bëje?
s'do ta pranoja. Por, do të më pëlqente ta bëja. Përshëndetje, unë quhem Luis, mami më thotë që buzëqishin e kam shumë të bukur. A e ka të drejtë, mami? Unë dua të bëhem inxhinier mjedisi që të mbroj natyrën, se njerëzit e kanë shkatëruar. Luis, cila është gjëja më e vështirë për të qenë fëmijë? Unë kam qenë i vogël, por dua të rritem tashi. Se dua të bëj gjëra të mëdha. Unë quhem Begat, jam 7 vjeç. Kur të rritem dëshiroj që të bëhem skecëtare, sepse dëshiroj që të zbuloj botën. Unë kam një motër të vogël që quhet Blarona, ajo shumë i strece. Mua nuk më pëlqen shkolla. Mua më pëlqen shumë akulloret. Megan, ti thua që nuk të pëlqen shkolla. Por nëse do të kishe mundësi të ishe ti mësuese, tani, çfarë do të mësoje shokëve të klasës? Do të mësoja... Kjo është një pyetje shumë e vështirë. Do të mësoja shkronjat. Unë jam Michelle Bebeli, ku të rritëm, dua të bëhem doktoresh. Por tani, që jam e vogël, dua të bëhem akrobate, kam dhe ca lëvizje. Po mua më pëlqen dhe një gjë tjetër, më pëlqen shumë akulloret. Çfarë forme ka toka? Rrethi. Do me thënë toka ka formë sferike, të rumbullakët. E po atëherë, përse ne nuk bijem kur ecim mbi të? Sepse na mbaj malet. Unë quhem Mona Lisa, jam 6 vjeç. Unë dëshiroj që kur të rritem të bëhem doktoresh. Hobi im është të pikturoj. Unë kam një motër të vogël, ajo quhet Juliana. Unë e dua shumë, por edhe ajo më do mua. Edhe unë e dua të. Unë kam nisur një shkollë e cila më pëlqen shumë. Edhe mësuesja gjithashtu më pëlqen shumë. A mund të më përmendësh një gjë që të frikson? Mua më frikson qeni pitbull. Po një gjë që të kënaq? Mua më kënaq ajo gjë që prindrit janë shumë të kënaqur me mua dhe më bëjnë shumë surpriza. Përshëndetje, unë quhem Nikola. Jam 6 vjeç dhe kam lindur në Itali në 23 korrik. Kur të rritem unë dua të bëhem futbollist, jam tifoz i Barcelonës dhe kam qejf të bie pianos. Nëse do të kishe fuqi magjike për të ndryshuar diçka nga kjo botë, çfarë do të ndryshoje? Fëmijët e lumtur që të bëja të lumtur. Unë jam Roan Torba, unë jam 7 vjeç, unë jam simpatik, unë jam më i bukur i klasës, unë kur të rritem dua të bëhem inxhinier pallatesh, e shikoni sa i bukur. Ushqimi im i preferuar është hot dogu, dy njerëzi që i dua më shumë janë mami dhe babi, ju dua me gjizemë. Nëse do të ishe duke shkuar me prindrit në vendin tënd të preferuar, por rrugës ju prishej makina, çfarë do të propozoje për të shkuar atje? Një mjet të sigurt apo një udhëtim plot me aventura si nëpër libra apo filma? Unë do të shkoja me një mjet të sigurt. Unë quhem Serena Kapeta, jam në shkollën Jeronim Derada. Jam 7 vjeç dhe i kam flokët ngjyrë gështenjë dhe sytë ngjyrë kafe. Jam në Buçko dhe jam vajza për kolegjin dhe dëshira ime kur të rritem është që do të bëhem doktoresh. Serena, kush është personi më i mirë në botë? Për mua familja ime. Po më i keqi? Shokët në për albora ty të shkollë. Të shpia. Ne jemi qëtëpërimi, mami dhe i babit, jemi më qëtëpëzimi, qëllë dhe i tonë. Ne jemi qëtëpërimi, mami dhe i babit, jemi më qëtëpëzimi, qëllë dhe i tonë.
solët në jetë, por ne nuk jemi ju. Edhe pse jemi me ju, nuk ju përkasim. Ju mund na jemi dashurin tuaj, por jo idet tuaja. Ju vërtet jemi në stret trupit ton, por jo shpirtit ton, sepse shpirti ynë banon në shtëpinë së ardhmes, ku ju nuk mund të hyni dot, madje as në ëndra tuaja. Dashur fëmijë, ju do të rriteni, edhe ne, prindrit tuaj, besojmë se ju do të realizoni të gjitha dëshirat tuaja, por më e rëndësishmja është të bëheni njerëz të mirë. Suksese, ju përqafojmë të gjithëve me dashuri, prindrit tuaj.